Sot stacionet e autobusit në Tiranë kanë qenë të tej mbushur sepse kompanitë e transportit publik kanë vendosur të reduktojnë me 40% flotën e automjeteve në qarkullim. Nuk është hera e parë që këto kompani të cilat veprojnë në kushte monopoli ushtrojnë presion mbi qytetarët. Sot Tirana ka flotën më të vjetëruar të autobusëve, numri më të ulët në raport me popullsi, shpejtësinë më të ngadalë dhe kushte më të këqija për udhëtarët. Ishte viti 2024 ku Bashkia e Tiranës vendosi të arrisi biletën e transportit publik në 50 lekë. 40 lekë paguhen drejt për drejt nga qytetarët, ndërsa 10 lekë nga buxheti i Bashkisë Tiranës. Në atë mbledhje famkeqe zgjati vetëm 11 minuta Erion Veliaj dhe këshilltarët e Partisë Socialiste vendosën të japin 3 milionë euro shtesë kompanive të transportit publik. Këto kompani të cilat nuk respektojnë as kushtet më minimale të kontratës sërish duan përfitojnë nga kriza për të zhvatur sa më shumë para nga xhepat e qytetarëve. Në çdo vend normal operatorët të cilët dalin me humbje i hapin rrugën konkurrencën, ndërsa vetëm në Shqipëri kompanitë private marrin tendra publik me fitim të garantuar dhe rrezikun ja kalojnë qytetarëve. Qytetarët e Tiranës nuk janë bankomat për kompanitë private zyrtarë të korruptuar që kanë kapur Bashkinë e Tiranës. Nuk është detyra jonë të paguajmë për dështimet, abuzimet dhe pazaret e drejtuesve, kompanive private, oligarkëve të naftës, të cilët duan përfitojnë mbi kurrizin tonë. Ky model duhet marrë fund.